ndryshe. Ja, pra të dashur, ja ku rikthyem sërish, na është bashkangjitur Anxhi. Anxhi, përshëndetje. Po, në përkajon. Në përkajon vele. Venom Hellse, Venom Hellse ajo. Në këtë sfond muzikor të shkëlqyer, ne do bëhemi gati për të marr tani në telefon dikë themi, kursistin e radhës. Po, dikë. Mirë, para sa të kursuarin dikë. Të kursuarin e kësaj jave. Para se të bëhet të ngrohet telefoni, të ngrohet telefoni. Po, po, më ngrohet me frikim është. Ku e fusni? Ka dalë informacion së fundi. Mbasi për kohë. Ka dalë informacion së fundi për gjithë moshuarit që janë me reumatizëm. Po, çfarë? Që delë vi nga prej kryeministrit. Hajde një herë. Qeveria e drejtuar nga Rama, reumatizëm. Reumatizëm, reumatizëm. E çfarë ofron? Çfarë kush është? Bonusi këtu. Jo, janë shtuar numrat pra të moshuarve me reumatizëm. Me reumatizëm, për shkak të. Jemi gati për telefonatën? Le të ndjekim në fillim siglën. Glaci. Ndryshe. Kamera e fshit në radio. Si mendon ti Vision do ta hapi telefonin? Do ta hapi Vision? Ai nga ana tjetër e telefonit. Mendoj që ka pak rdh po si personazh. Po çuni mirë. Po ta thënë në të kundërt. Po çuni mirë. Pak thënd artistike. Mos ta bëjmë një herë situatën. Po, po mos ta bëjmë ashtu, po unë the me nim zotit inshallah e kap. Do ta hap patjetër. Se është gjë karife. Si është formula? Formula kimike e gazit si është? Është FNCKTLPT1. P me P mbaron. Po me P. Ose P-ja e madhe gris brektereja. Populli. Tabela Mendelejevit. Oh oh oh, si u votash ti. Park të telefonatës. Par excellence. Knaçi. Nuk e di se sa mund të jetë. Më duket se ti filmi 14 vjeç zënë. Oh, çu knaçi. Kjo. Unë kam si shpreje. Tam shpesh. Mirë. Alo. Si e me Olta në klas? Olta. Gëzohem, unë jam Ana, jam një fanse jotja. Edhe jam Ana, jam një fanse jotja. Të kam ndjekur që nga Bigu. Edhe tani me zërë përpresë të dalë edhe ky filmi që ke luajtur ti në kuadër të dashurisë. Okay. Ne se dhe më zorë të dëgjoj nga që pas ka një çik zhurmë aty. Po se jam vendjes, jam dark. Ah, okay. Shiko, për këtë premierën e filmit që del në, okay, rrofs. Faleminderit. Ani të pasaçon nga Karolina? Po, faleminderit. Po. Tani për këtë premierën e filmit që do dalë në 9 tetor te Pallati i Kongreseve, ne jemi një grup shumë i madh gocash që duam të vim të mbështesim ne aty te filmi. Po, jemi shumë goca, jemi mbi 30-40 goca që jemi mbledhur. Po vetëm se po mendojmë të bëjmë një çarçaf shumë të madh vetëm për ty. Jo, do ta bëjmë ne atë, po nuk dim çfarë ti bëjmë pankartës, domethënë çarçafe, çfarë ti shkruajmë. Kemi menduar Olta premierë, jo, më s'është premierë, skipit edhe unë të isha shumë lumtur nëse do ishte atyre dhe do takojmë bashkë, po do jemi aty, po do takojmë patjetër. Jo, parulla të safe sepse nuk është brenda sotë tjerë, kështu që nuk do të doja që të bërtisë kaq shumë kjo gjë. Pak më modeste, do më thënë. Po ti e më rëndësishme janë ty për ne? Ne jo, për ty do vim vetëm. Jo, nuk jam më rëndësishme, gjitha këtojt janë shumë të rëndësishme. Jo, më s'pëni këshu që rrash. Po jo, ne të kemi mbështetur ty që në Big Brother atër, ne të kemi futur dhe dronin ose luanesh, edhe dorim të bënim dhe këtë herë, të njëtë një. Falemderit, po hajde në shikojnë filmin, se mba të dhe nuk ju përqej, nuk është që di. Ja, ne do vim, të shikojnë filmin, po mendoni për shumë, pëse mësta bëjmë një këshu, ta bëjmë të qarqafi poshë Luizi, se a i nga të shmëndi gjithë në kohën. Jo, zemë, jo, nuk dua këshu qëra, jo, maksimum një të lutëm. Në vetë nëse nuk doni të më bëni që të mërzitem, mos e bëni këtë gjë, ju lutem. Jo, në asnjë mënyrë. Ne jemi gjithë aktorët e filmit aty, domethënë filmin e kemi bërë me shumë dashuri të gjithë, dhe jemi gjithë njësoj aty. Po mirë, po shënojmë vetëm një. Po shënojmë vetëm një. Jo, një datë duam edhe se kemi qef rolin.
Shiko, ju jeni pjat, bëni çfarë të doni, por po të ndihjoni mua. Hajde të shikojeni filmin. Do a gjithë të jashon nëse do vini këtë takonit. Edhe kash. Okej, okay, dëgjoj, vetëm edhe një gjë, pa të bezdisur, të lutem, se nga që jemi shumë goca, a na gjendit do të ne 10 ftesa? Ftesa? Për të filmin. Me thënë të drejtën, askush nuk më beson për këtë, po ftesa nuk do ketë. Nuk do ketë pare të premiera. Unë edhe biletat të prindrit e mi, do të gjej, do të qej, do më të nëse mund kemi një gjithë biletat gjithë për familjarët. Po, duke të... Me informacion ka mund të një nuk... Jo, do më të jam më mirë gatë me që a blej, sësa ftesa, sësa nuk ka. Po mirë, na i blej dot? Po, zemër, pa tjetër, më thoni ku t'ju a dërgoj lekët. Po, të takojmë nesër, bëjmë dhe foto bashkë, se unë po vdes të kem një foto me ty. Nesër nuk jam. Ja, po ne do të takojmë te premiera filmit. Po do më japësh para premierës, të të marr prapë në telefonun ty. Marr nga ora 6. Olta, një fan si jot jam. Alo, alo. Alo, përshëndetje. Ku je më e madhja kinematografisë shqiptare, ku je? Ku je o fenomeni? O fenomeni i filmit shqiptar. O, Olta, si nuk paguën lekët për filmin tan, si nuk paguën lekët për filmin tan, turkesh. Si nuk dëgjoj mirë. Si nuk paguën lekët për filmin takmi. Un jam aktori Eno në film. Eno, e ke pasur që Eno ai që ja pret rrugën, ja pret rrugën me makinë. Olta, po dy bileta për Shqipëri që kim, gjetë dot. Olta, gjetë dot kush jam un, jam i studenti Nikos, po i gjetë ke 10.000 lek. Dgjoj pat. Olta, ti po jer se nuk i di, se jam tan. Okej. Okay. Jam i studenti Nikos, e gjetë dot kush jam? Ke bilet falas për shtëpisë. Do t'ja ftesën time dhe të bashortes time do t'aja për shtëpisë tënde nëse më gjen kush jam. Jam i studenti Nikos. Studenti Nikos? Po. Po profesor Niko ka kalu shumë student, apo nëse ti po mirë, jam i gigant, jam i madh, jam shumë i madh Olta, do të më njohësh. Olta, një sekond. Dori do t'i vi shumë i natë ti nuk pagove 10 bileta për fancet e tu, të shohim filmin. Kaq kisha unë. Jo, Dori, këtu e kam. Ma bën okej. E po thuj Dori. Olta, kastriot jam. Kacaushi, kacaushi. Kastriot jam. Olta, je live në Top Albania Radio, se më duket harruam t'ja thoshim. Je live në Top Albania Radio. Jemi live në Top Albania Radio. Ishte një telefonat kurt. Unë jam Angela, që më shet çdo ditë. Vërdall. E të meshme. U kujtova se... Jo, nuk jam Ana. E... O, bo. Ti s'pagove leket për fancat? O, bo. Ti s'pagoni i qiko njerë. Po se që njerë e rëndësit kurët. Hajë se ke dalë mirë, Olta, ke dalë shumë mirë. Ke ma gjatë të lekë, fa. Ma dje, të erdi me qeshë, se një moment dhe në basë e s'poj hap blofi kjo, e më poj pakuj biletat, pas taj qeshë, se... Olta, rritë e pak, sa të fillojnë lajmet. Se kemi rrëmë maj, qiko? Olta, ku po ham drek, dark, qa është të një? O, jam Kosovë, sani, jam Kosovë. Bravo. Shumë jam Kosovë, era për sustanet e për njerës edhe të deshë. Të lumë, e kush dhe i veshës mi? Ha? E kuptova ku dhe i veshës, lere, e gjeta. Mi e s'ka gjë, mos ta tregoj gjë, mos ta tregoj ku dhe i veshës. E tregoj pra tek premiera, sa da të densi. Jo, nëse nuk merë një përgjigje, do të thotë që nuk të dëgjoj mirë. E, kuptoj. Miru pafshim gjithë të mirë atë fala Dorit, kaq kishim. Po ju jeni live? Po live, se qa, ku do? Rek. Më të ju angër të mortë, ja. Faleminderit, të angër ty, shala. Jeni shumë të mirë. Puc, ciao. Ajde, ju puc, ciao. E, Olta Gizari, u shtrënguesh këtë.